Mega Sales Day. Të prantën, të shtunën dhe të djelën, 50% zbritjen e dekorimet për festat të fund vitit në Viva Fest Store. Oferta për fshin: breva, drita dekorative për bredh dhe ambient të jashtëm, topa dekoruas për bredh, shrita dekoruas për bredh, dekorime të ndryshme për bredh, dekorime të ndryshme për dhomë, dekorime për dir, fingjana dekorativ, bulez tavoline, pjata dekorative, paloma me motive festive, qirin dekorues, jastëk dekorues, kostume për vajza dhe djem, çanta për dhurata në format të ndryshme, kika me motive festive, kapela, balona, lodër tekstili babadimër. Festoni dhe dekorojeni ambientin tuaj bashkë me ne! Viva Fresh Store!